Vrasja e efektivit të policisë së shtetit Enea Mekolli gjatë operacionit për kapjen e një personi të shumë kërkuar në Maliq ka tronditur opinionin publik dhe ka rikthyer në vëmendje historinë e dhimbshme të familjes së tij. Vetëm 34 vjeç, Enea Mekolli humbi jetën teksa ishte në krye të detyrës. Babai i një fëmie të mitur u qellua për vdekje gjatë ndërhyrjes policore për arrestimin e Violant Braçallarit. Por kjo nuk është hera e parë që familja Mekolli përballet me një humbje të rëndë. Disa vite më parë, familja humbi edhe djalin tjetër, i cili gjithashtu shërbente në radhët e policisë së shtetit. Ai ndoroi jetë pas një betejë me leuqemin, duke lënë pas dhimbje të thellë për të afërmit. Familja po përjeton një tjetër tragjedi të rëndë. Brenda pak vitesh, dy djemtë e saj, të dy efektiv policie kanë humbur jetën në rrethana të ndryshme, duke lënë një plagë të thellë te prindrit, familjarët dhe komuniteti ku jetonin. Ngjarja ka ngjallur reagime të shumta, ndërsa autoritetet vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të incidentit, ku humbi jetën efektivi 34 vjeçar. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.